Allahu Azza wa Jal kriminelet, jo besimtar dhe munafikat do t'i ringjallen ditën e gjikimit të verbër. Shurdha me mec. Dhe këto dhe t'i drejtojnë Allahut Azza wa Jal duke i thonë, Rabbi lima hasherteni ama wa kad kuntu basir. O Zot i madh, për shka më ringjalle i verbër, kore unë isha i cili shif shamir në dunja. Allahu i përgjigjet atyre dhe i thot, këdhalike e tëtë ke ajetuna fenesiteha, wa këdhalike ljohu me të nëse. Për shka këse të erdhen këshillet tonë, të erdhen ajetet të Kur'ani Kerimi, të erdhen hadithet e pejgamberit Allahu, erdhen pejgamber dhe më komësat pejgamber dhe erdhen hoxallar, e ngritën zonin dhe të tharit e shmesher, mirë po ti u bone shurdh, ti u bone me mecë, ti u bone i verber. Sot në ditër e kiametit Allahu Azza wa Jall, a që do t'i ringjall këta të i verber, shurdha dhe me meca. Dhe thot Allahu ma tragjike, a që Allahu Azza wa Jall i ringjall këto, dhe s'kan mundësi këto që të levizin me komët e tyre, po këto zvaritën me fityrat e tyre. Dhe e pyton pejgamberin Allahu dhe i tha, si ka mundësi që njeriu me fityrë me hecë? Tha, ai që ja ka mundësu njeriut me hecë me komë, ditën e kiametit ja mundëson zvaritur me fëtirë me hecë. Nga se ki nuk dashti që ta për ullë fëtirën e vetë para Zotit vetë. Kjo bokri e lanë para Zotit vetë. Balin e vetë së në nënë të tepi për Zotin e vetë. Me i thonë o Zotit jim, ti e ma i larti, ma i modhi. Mirë po kje mbante pozitën e vetë, se filan filani me këtë pozitë s'ka mundësi që onë tradhit në radhët e muslimanëve. Pra në ditër e kiametit 50.000 vjetë ki përbuzër, i nënvlerësuar, i plunosur, i trishtuar, i friksuar ditër e kiametit. Dhe thotë Allahu Azza wa Jall, jo me të bjetë du u gjuën, u të svetë du u gjuën. Thema lëdhina svetë të duxuhum, e kefer të mbade imanikum, e kefer të mbade imanikum, fedhu kul adhebe bima kuntum të këfuron. Thotë Allahu Azza wa Jall, e ka metët, ditën e gjikimit, ka fitira që zbardhën. Thonë të Ibn Abbasi, a ditën cilit fitira zbardhën, ditën e kiametit, fitira të Ehli Sunnetit, pasuesit Sunnetit, pejgamberit Allahu, zbardhën ditën e gjikimit shkëlqejnë. Allahu Azza wa Jall i dhuron dritë në fityrat e tyre. Për kundras këtyrve janë fityrat të cilët nxihen ditën e kiametit, bën korp të zezë. Kush janë këto? Thot ata të cilët e braktisin imanin, pasi që Allahu Azza wa Jall i aqoj stërgjishët e tyre musliman, delki publikisht dhe ki i jep fun fesë baballarve të vetë, fesë pejgamberit të vetë, fesë Zotit të vetë. Edhe kje publikon këtë rebelim dhe i fesë Allahut Azza wa Jall, dhe Allahu Azza wa Jall të di thot atyre, dhukul adhebe bima kuntum të këfurun, shion e pra ndëshkimin Allahut Azza wa Jall, për çka këse Allahut Azza wa Jall i kini bo kufër. Dhe thot Allahu Azza wa Jall, zemrët e tyre të rënditën deri se të arrin të arrefitit. Zemra nuk qëndron më në venin e tyre pi frigës, ngritët thot as nuk del për goje, as nuk shkon të poshtë, si kur me një kafshat që tjetë në fit, a kuptove pse tjetë do një në fit, me kuptu se si jetojnë dhe si e përjetojnë në rinjalljen, kriminelet, zulum qarë, gjuna qarë, në ditën e kiametit, pa atë thot Allahu Azza wa Jall, jo me jaddu dhali mu aleja e dej, je kulu ja lejteni të khaltu me arrasuli se bila, ja wejleta lejteni, lem e të khidh fulanen khalila, le kad e dolleni, bade, thot Allahu Azza wa Jall, në ditën e kiametit, a i kafshon dur të vetë. Ka thonë Ka'be al-Ahbari, a disa i kafshon dur të vetë. Ka thonë a i fillon më ngëron për dëshprimit madhë, deri sa arrit të subët e tyre të e hangër dorën e vetë. Për dëshprimit duke thonë, ja lejtë një lem e të khidh fulanën khalila. A sikur ta kisha morë rrugën e pejgamberit dhe mos ta kishte njoftën filonin. Filoni u bo sebeb që unë devijova, filoni u bo sebeb që unë e lash rrugën e pejgamberit Allah.
Pra dëshpërimi këtinve i ka plën ditën e kiametit. Pra të Allahu thot në Kurani Kerim, tregoj atyre për ditën e dëshpërimit, ditën e dëshpërimit, ditën e mallkimit, ditën e turpërimit, kur dalim për Allahut Azogjel. Pra lusim Allahun Azogjel që mos jemi nga ato të cilët dëshpëromun ditën e kiametit, të jemi nga ato të cilët gëzomin ditën e gjikimit.